Fola me ata që janë të pa korruptuar, sepse ata janë pjesa më e mire policisë shtetit, se policia e shtetit nuk është e korruptuar e gjithë. Tani se duhet të pranojmë. Drejtuesit e policisë shtetit jetojnë në luks. Jetojnë ta mësin ato vëndet e Orientit, andej që jetojnë në luks. Dhe kjo nuk ka mas që dyshim të ka sun, as të kjo të gjithë besojnë. Dhe as të ka si shqiptarë, sepse i shikon shefat e komisariateve, i shikon ku jetojnë drejtori policisë së qarkut apo shefi komisariatit, i shikojnë në Himar, i shikojnë që kanë vila, i shikojnë në Sarand, në Ksamil, dhe kudo në zonë në gjithë të lirë duhet të jetohen këta. Tani, problemi që ndonë, nëse do ishte vazhdoar vettingu, ne do ishte pa shudira, kjo ishte ajo që ndonë të soshja. Në kuptoj. Sepse policia e shtetit nuk është vetë policia e shtetit këtu problemi. Sepse policia e shtetit është një alk e korupcionit në këtë vënd. Tani, ne i fshiemi pas gishtit, nuk fshiemi do pas gishtit, Jonida. Nëse do bëjë reform në drejtësi, në gjyqësor, që i fute me themel, ke shkatëruar të gjithë strukturën e sistemi gjyqësor, ku sot kanë qytetarët në 10 vjetë po presin procesin gjyqësor, atëre në qëse ta bëjë, bëjë dhe për policinë e shtetit. Okej, në qëse ka dhimbje, e bëjë këtë operacion. Ndryshe, mos pretendo nga policia e shtetit, pastaj që të ketë të bëjë operacione dhe mos të dalin, mos të shfryn në ato informacionet e tjera e tjera. Një dhe një tjetër, mos ja kërkoni policisë shtetit të bëjë operacione. Operacionet në gjithë botën i drejton prokurori, ishtë prokurori që njësë hetimet. Êshtë prokurori që drejton oficerët e policisë për të bërë hetime që ofshin këto edhe kryesisht. Në prokurorët i shojmë shumë rrallë, edhe në bilancët publike që bëjnë operacioneve. Prokurorët shqiptar nuk dalin konferencë shtypi. Bëjnë operacione edhe nuk dalin konferencë shtypi. Që të kuptojnë dhe qytetarët të kthehet besimi. Edhe qoftë prokurorët e spakut, qoftë prokurorët e zakonshëm. Nuk i kemi parë njëherë konferencë shtypi. Pra, nuk kemi parë njëherë sot të nisi një hetim kryesisht. Pse duhet unë të bëj kallëzi penal të futem unë në asmëri të më vrasi krimi? Pse duhet unë të bëjmë hasme të tjere të bëj kallëzi penal të bëj gjysmën e punës? Gjysmën e punës. Kur ata shumë bukur, nga biseda, në studio, nga indicjet, nga tjera e tjera, ore, qoftë kur shikon atë kullë që ndërtojë, ta niso kryesisht atë. Të bëj hetime, të bëj verifikime, që se ka vepër penale, ta vazhdoj të hetoj personat. Kjo është prokurori, në bot nuk funksionon të hetoj policia. Heton prokurori, nis hetimin. Ndaj 1, 2, 3, 4, 5, 10 vetave, ka grupet e tizë oficerëve të policisë, dhe i shkon hetimit dheri në fund. Shumë punohet. Tani ne presim, thot ministri i brëshëm, drejtoj operacionet a ministri i brëshëm. Po pëse ku jemi ne? Cirkone me Medsheu, që drejtojnë me Medsheu operacionet në veritë, Shqipërisë, vrisë e njerëzit, se këshu i bje. Dhe ministri brëshëm kemi arritë, dhe që në nivele ka rritur Shqipëria, skandaloze. Dhe drejtori policisë sot e drejtoj ministri brëshëm, drejtoj në operacionet. Për kjo skandaloze, është turp kushe të gjonë. është turp, e kuptoni që është populizëm. Tregon mbështetjen politike për policinë e shtetit. Kjo tregon që politika këtu nuk shkëputet dot nga hetimi pavarur. Ja kjo është. Pra, i bëm presion prokurorit, si shkësha thatë fundit. Tani, tha, ja quam drejtësit, thot ministri brëshëm, dhe tani ata gjyqtarë po të duan letin zjerin. I bëm presion gjyqtarit që t'i mbaj në burg. Kjo është histori e vjetër. Kjo është histori e vjetër e përbalje së ministrave të mbrëndshëm me... Kjo është histori skandalozë e tjetër. Kjo ka nisë në faqë që në kohën e Sajmir Tahiri. Të gjitha vendimet që gjykatave, kërkeset e prokurorëve e realizon të këpëtar. Po, me gjitha të nëse do t'i hynim ati debatit, diku mund të kishte të drejt. Jo ministri si minister, po si fenomen. Që policia arreston të dhe nga ana tjetër, ajo drejtësia e korruptuar i linte përsëri në rrugë ta njës Ju duhet të kuptoni një gjithë, nuk të arreston policia, Jonida, të arreston prokuroria. Qartë. Prokuroria është e që mbron qështje në gjykatë. Prokurori mbron qështje në gjykatë, kërkesën për gjykatë. Lëre policia, policia është në barësit prokurorit. Kaj? Zoj Softa, ka shpres të paktën për këto procese dhe mdhaja ku sytë drejtojnë nga Dubai, apo nga Vienna, apo nga Zvicra,